Kisha zotin Velia vetëm një ditë pas prezantimit të listës Krimi Bashkiak, dhe e pyeta me drejtë sepse për ne gazetarët lajmi është një emër në Këshillin Bashkiak, Endri Fuga. Çfarë fëmë të sjellë Endri Fuga? Sa i mësuar gjithmonë ta shohim në hije. Dalja ti në skenë, nuk e di, çfarë ndryshon? Ju keni bashkëpunuar, e keni bashkëpunuar në Bursë, por ndryshon në një gjë, po nëse do ta më kërkoni një përgjigje siç e bët juve pyetjen, Endri Fuga është një figurë e rëndësishme e Partisë Socialiste, pavarësisht se ka luajtur gjithmonë në backstage. Por backstage ju e dini për të pasur një produksion pozitiv, të mirë dhe të suksesshëm, është po aq e rëndësishëm edhe pjesa që lufton mbrapa. Dhe Endri ka një rol të rëndësishëm në këtë gjë. Vitet kalojnë për gjithë, ka nevojë që ndoshta edhe të rifreskojmë, po edhe ne kemi nevojë që figurat të rëndësishme tona të mund të dalin në fillimin e betejës. Po të kemi parasysh që do kemi edhe fushat në 2025, dhe sigurisht do kemi rinovime edhe të listave të deputetëve. Keni vënë re që Këshilli Bashkiak në një farë mënyre i qyteteve të ndryshme shërben si një lloj trampoline për grupin e ardhshëm parlamentar.